Shqetësimi kryesor i dhomës amerikane të tregtisë vazhdon të mbeten çmimet e referencës. Këtë çështje anëtarët e dhomës amerikane e kanë ngritur në një takim të zhvilluar me kreun e doganave Gent Gazhelli. Çështjet ose problematika që ne kemi duket sikur nuk ndryshon. Duket sikur është ajo e njëjta nga vit në vit. Dhe un do doja që ti bëja një sfidë përbashkët zotit Gazhelli, është sfida jone përbashkët, e të dyja ne që ndoshta këtë vit të marrim një angazhim të dy bashkë, të paktën zgjidhim një nga këto çështje që i kemi pasur të përhershme. Në përgjigje të shqetësimit të anëtarëve të dhomës amerikane, kreu i doganave Gent Gazhelli tha se krahasuar me vitet e tjera, aplikimi i çmimeve të referencës është vetëm për 3% të mallrave. Gjatë vitit 2020, përdorimi i referencave, duke u zhveshur nga mallrat e bursës dhe automjeteve të përdorura nga individët, ka rënë në masën 3%. Por kryetaria e Komitetit të Taksave në Dhomën Amerikane Alketa Uruçi tha se në mallrat e bursës aplikohet referenca. Sigurisht që 3% që është jashtë mallrave të bursës, pra përveç këtij 3% që është për mallra normale që nuk janë të listuara në bursë, po ashtu çmimi referencë aplikohet për gjitha mallrat e bursës. Dhoma amerikane thekson se është domosdoshme të gjenden zgjidhje për disa problematika që prej vitesh vijojnë të krijojnë probleme për biznesin.